Tiranësi duhet një fitore me Vllaznin të Premten për të bërë kthesën në kampionat, që për kryeqytetasit ka marrë për keq. Bardebluja në vendin e 6 dhe kanë 9 javë që nuk fitojnë një përballje të Superligës. Trajneri Mirel Ljosa pranon se duhen pikë që të mos rrezikojnë në fund. Që të jemi sa më të qetë për vazhdimsinë, sepse ne s'kemi të pretendojmë më tani për sa i përket kampionatit. Vazhdimësia jepet vetëm me fitore, e cila ka shumë kohë që s'na ka ardhur ose s'ja kemi bërë në zmetin ashtu siç duhet. Pushimi për shkak të ndeshjeve të kombëtareve i shërbeu skuadrës për të përmirësuar gjendjen fizike. Pauza e ekipit kombëtar në shërbeu për të rritë gjendjen fizike skuadrës, jam 100% i bindur që skuadra do të jetë më e konsoliduar. Në këtë përballje që do të luhet në orën 19 në Selman Stërmasi, pritet rikthimi i kapitenit Erando Karabeci, edhe pse jo si titular, ndërsa nuk ja ka dalë mbrojtësi Gentian Muça, i cili ende ka probleme me mesin.